mirë se erdhët në kanalin tim. Nëse jeni të rinj, unë jam Brekena dhe ju lutem bëni subscribe, like kësaj video dhe gjithashtu videot e tjera mund t'i ndiqni, besoj se ju pëlqejnë, edhe follow në Instagram. Video e sotme është një DIY, më shumë për goca ka përshtypjen, por që mund ta përdorni dhe si dekor, përveç se funksionale për bizhuteri, tunazat, kryesisht tek pjesa lart, edhe poshtë mund vendosni çfarë të doni. Besoj që do ju pëlqej shumë kjo video dhe ndiqeni. Unë përdora këtë plastelinën që e kam marrë tek Jumbo. Nuk ka nevojë për pjekje, thahet vetë. Marr kaq sasi dhe e bëj në formë topi, duhet ta ngrohni me duar. Pastaj marr piper të zi, edhe e bluaj dhe ja ngjes nga të gjitha anët plastelinës dhe kjo jep një efekt si gur. Ngjan shumë bukur, domethënë ngjan sikur është si material guri kur dali rezultati. Rrotullojeni nga gjitha anët që të mbulohet me piper. Merrni dy gjëra të njëjtit lloj që ta keni si pikë referimi kur ta hapni këtë brumin e plastelinës dhe që të rrihet gjitha e njëjta trashësi. Mua pastaj po vera re që kjo ishte shumë e trashë dhe i ndryshova. Vendosa të përdor dy lapsa normal, plumbi. Mund të përdorni çfarë të keni. Nëse ju duhet, shtojni përsëri piper të bluar, edhe pastaj siguroni që ta bëni prap me shishe. Mund të përdorni një objekt cilindrik, por që nuk vjen duke u ngështuar ose zgjeruar, pra të jetë i njëjti nga gjitha anët. Për formën, mund të përdorni diçka rrethore çfarë të keni, ka pak kavanozi, varet edhe nga madhësia që dëshironi ta bëni ju. Unë si madhësi për këto të diellit ose qerpikun e quaj edhe qerpik ndonjëherë. Mora këtë shkopin dhe i bëra një vizë mu të ajo pjesa aq gjatë sa e doja. E përdor si pikë referimi për t'i vizatuar këto. Fillimisht vizatoj dy ansoret, pastaj atë në mes, edhe kështu e kam më të lehtë për të bërë ato dy tjerat, për pak e shikon me sy se ku duan afërsisht. Për rrethin më të vogël, unë e bëra me dorë se nuk po gjeja diçka më të vogël se sa kapaku që kisha në fillim, që dilte fiks, por që po patët, okay, aq më mirë. E lejmë 10 minuta në ngrirje. Filloni ta prisni me një thik të hollë. Më mirë po të keni diçka si brisk ose jo thik shpije, domethënë. Edhe mund të hiqni me kujdes edhe detajet, siç mund ta shikoni që tërhiqet plastelina dhe i rregulloni këto pjesët. Me ujë mund të rregulloni këto imperfeksionet, pjesët ku nuk është e drejt plastelina që keni bërë me laps. Pastaj unë fillova të preja këtë pjesën në mes. Bëni një prerjen shumë mirë, pastaj thjesht e tërhiqni copën me kujdes. Pasi të keni mbaruar, mund t'i bëni me ujë prap imperfeksionet dhe gjithë copat që teprojnë, bëjni në një top edhe ruajni sepse mund t'i përdorni përsëri. Një letër zmerile, mund t'a limoni, mund t'i limoni anët e gjithë pjesëve kur nuk është aq e drejtë edhe bëhet më mirë. Merrni një furçë edhe thjesht vazhdoni duke i hequr pluhurin e tepër që ka ngelur nga lëmimi. Unë përdora këtë ngjitsin për ta ngjitur te kjo pjata. Ngjitsin e mora te Jumbo. Ky ngjitsi është shumë i fortë dhe mban shumë mirë, vetëm nga që pjata është porcelan, është e lëmuar, rrëshket lëviz, prandaj duhet ta mbani ca me dorë aty që ta fiksoni. Mund të hiqni me një kuj veshësh pjesën e tepërt. Ky është dhe rezultati. Shpresoj të ju ketë pëlqyer kjo video, ju lutem bëjni një like edhe komentoni poshtë çfarë video të dëshironi të shikoni tjetër nga unë. Bashkë do shihemi në videon e radhës.